Autoritetet në Bolivi arrestuan kreun e kompanisë aerore Lamia, avioni së cilës u përplas në Kolumbi javën e shkuar duke vrarë 71 persona me cilëve shumicën e ekipit brazilian të futbollit Chapecoense. Gustavo Vargas, një general në pensioni forcave aerore, u ndalua si pjesë e hetimeve për rrëzimin e avionit. Mjeti po transportonte ekipin e futbollit dhe pasagjerët e tjerë drejt Kolumbisë, kur mbeti pa karburant dhe si pasojë u përplas. Një shkak i tillë për aksidentin është i papranueshëm dhe analistët mendojnë se autoritetet boliviane do të bëjnë shembull disa persona për të përmirësuar reputacionin e transportit ajror në vend. Kompania Lamia e themeluar në vitin 2015 kishte vetëm 3 avion, nga cilët vetëm 2 ishin në punë. Mësohet se tek avioni që u përplas ishte bashkëpronar dhe piloti. Kompania është pezulluar nga autoritetet në Bolivi dhe situata e saj u përkeqësua ndjeshëm kur një prej zyrtarëve vendas tha se kishte paralajmëruar pilotin për mungesë karburanti para se ai të nisej. Celia Castedo u largua nga Bolivia dhe kërkoi azil në Brazil pasi tha se e kishin kërcënuar me jetë. Autoritetet boliviane kanë kërkuar riadhësimin e saj në vend, por procedurat e azilit mund të zgjasin deri në një vit.